Kryeministri Dimitar Kovacevski pohon se nuk ka shkele të ligjit për qeveri kur Tala Xhaferi nga Bëdia do të udhëheq qeverin teknike e jo përfaqësues i LSDM-s si partia më e madhe në pushtet. Ai këtë e shpjegoi se mandati për formimin e qeverisë së re i jepet koalicionit qeveritar. I pyetur për atë se çka do të ndodhë nëse VMRO-DPMN sjell vendim të mos marr pjesë për shkak se ligji për qeveri teknike nuk parashë situatë të tillë, përsëriti se ky është obligim i cili pritet të respektohet. Prvo ne se kërshi zakonot, zato është i denes i prethodnata vlada e koalicijska vlada. I ako go pogledate mandatot koji što go dodeluva predsedatelot na državata, toj go dodeluva na koalicija, koja što ima 61 najmalku pratenik vo sobranijet. Во однос на техничката влада е законска обврска. Исто како што е за мене законска обврска, на 100 дена пред влада да поднесам оставка, со што целата влада е практично во оставка, обврска е на сите политички партии да учествуваат во влада, која што треба на техничко ниво да ги спроведе изборите. Тани Портанин га ВМРО-ДПМН енде нук кан мар вендин носа да то марин пјес на Чеверин Калимтаре. Меѓутоа тенга партија тон се като ди до то чарцоет кјо паси им блиден ди органет мата мадата партиз, Комитети Екзекутив дhe АИ Чендрор. Антонио Милошовски на интервјисен е дјешме пор Сител, тha се është më мир че të бëхен пјесе Чеверис, të цилен до та удхеш Тала Џафери, че të мунд të контролојн процесин. Сметам дека кога владата предводи човек, како Тала Џафери, кој што во собранието безброј пати го прекршуваше договникот, кој што не го пополнува местото член на Државна изборна комисија кој што изследува на опозицијата, а тој со месеци го влечка овој оглас и не го става на дневен ред, тогаш навистина тој што би имал намера да не учествува во една ваква влада за организирање на избори, може само да им даде поголема шанса на Тала Џафери, на Артан Груби, на Оливер Спасовски да прават малверзации дополнителни. Nga partit opozitare shqiptare thonë se nëse VMRO-DPMN vendos që të mos merë pjesë në qeverin teknike, ata presin që të marrin ftes. Izet Mexhiti në deklarat për televizionin 21, thotë si janë të gatshëm që të marrin këtë përgjithësi. Nëse VMRO nuk do në të merë pjesë, opozita e shqiptare do në thonë pranon dhe do voton qeverin teknike. Mendojmë se edhe kësaj radhët është dur qeverin teknike, edhe posa qërish pasi që në të kaluarën ka qenë problemi pjesa e regjimit Gruevski, tani më është problem, domethënë, mbetja e këtij regjimi, ne nuk e kemi problem, domethënë, të marrim përgjegjësinë edhe fillimisht pra në funksion të organizimit të zgjedhjeve ferte demokratike. Përndryshe, grupi punues pranë Ministrisë së Drejtësisë po i përgatit ndryshimet e kodit zgjedhor, ku janë futur rekomandimet e OSBE-ODHR, gjë që ishte pjesë e marrëveshjes së takimit të liderëve.